Italia është përfshirë sërish nga protestat masive dhe thirrje për grevë, teksa tensionet rreth flotës ndërkombëtare të ndihmave për gazën po rriten. Sindikatat e mëdha italiane shpallën për të premten se grevë të përgjithshme në shenjë solidariteti në më shumë se 40 anije të cilës së flotës. Sumut, ku ndodhen rreth 500 aktivistë, avokatë dhe parlamentarë nga vende të ndryshme, mes tyre edhe italian. Flota kishte si qëllim të thyente bllokadën izraelite për të çuar ilaçe dhe ushqime në gaz, por sipas raportimeve është ndalur nga ushtria izraelite pavarësisht paralajmërimeve për të kthyer prapa. Në qytetin jugor të Napolit, protestuesit hynë në stacione qendrore hekurudhore duke ndërprerë trafikun e trenave, ndërsa policia u vendos në gatishmëri në Rom për të mbajtur nën kontroll hyrjet e stacionit Termini. Në Gjenova, sindikata paralajmëruan se do të bllokonin portin kryesor të qytetit, duke u bërë thirrje protestuesve të mblidhen në orën 22. Agresioni kundër anijeve civile mes qytetarëve italianë në bord është në çështje jashtëzakonisht serioze, theksojnë sindikatat në deklaratën e tyre duke lidhur këtë thirrje me grevën e përgjithshme të 22 shtatorit, kur në Milano pati edhe përplasje të dhunshme. Për 2 javësh, punëtorët e porteve italiane kanë penguar ngarkime dhe ankorime të anijeve që sipas tyre kryejnë tregti me Izraelin. Në këtë klim tensioni, ministri i jashtëm i Italisë Antonio Tajani deklaroi se kishte marrë garanci nga homologu izraelit se nuk do të përdorë dhunë ndaj aktivistëve të flotës. Protestat së ngjashme janë zhvilluar dhe pritet të vazhdojnë në shumë qytete të Evropës, por edhe përtej saj si në Kolumbi, duke e shndruar flotën sumut në një simbol të rezistencës dhe solidaritetit ndërkombëtar për kauzën palestineze.